Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Ndër çiftet më të komentuara dhe të dashura për publikun shqiptar janë Arbana dhe Eduart Grishaj. Dyshja janë mjaft aktiv në rrjetet sociale, por Arbana së fundmi ka dashur të fshehë një postim prej partnerit të saj. Shumë vajza do ta kuptojnë. Ajo i ka vjedhur bluzën bashkëshorti duke u ndjerë mjaft komode dhe bukur, saqë publikoi edhe një foto. Krahas saj ajo ka shkruar: "Si bëhet ai varianti që mund të ta shohin të gjithë foton, përveç atij që i ke vjedhur trikon?" Pas kësaj nuk ka munguar as komenti epik i regjisorit Eduart Grishaj. "Nuk guxon ropi të dal nga shtëpia se të plaçkisin," ka komentuar ai. Thank you.